Gjatë muajve të kaluar ju kemi prezantuar 3 prioritetet kryesore që do t'i realizojmë gjatë mandatit tonë në Prishtinë. Përveç ujit, qerdheve dhe trafikut, së bashku me ekipin tonë do t'i realizojmë edhe këto pika. Vendosjen e rendit në planifikimin urban, tregun e prodhimeve vendore, programin e banimit të përballueshëm, bashkë me të gjitha pika tjera të planit tonë për një Prishtinë më të mirë. Të gjitha këto pika do t'i vendosim në këtë fletush këtë vogël, por të rëndësisë së madhe. Ju ftoj që ta mbani me vete dhe për secilën nga këto pika të na kërkoni llogari personalisht gjatë mandatit tonë në kryeqytet. Kur ka ekip, vullnet dhe përkushtim, ka ndryshim. Voto 61, Shpend Ahmeti, për një kryetar të ri. Vendosja e rregullit në planifikimin urban. Ma merr mendja që për ta shpjeguar problemin këtu nuk kam nevojë, sepse mjafton që ju të deti në detalet e juaja ku do që jetoni. Ku do që jetoni? Dhe të shihni kaosin urbanistik i cili është, domethënë, tashmë në komunën e Prishtinës. Unë kam kërkuar në debat nga kryetari në ikje, i kam thënë ma thuaj vetëm një lagje. Një lagje në komunën e Prishtinës e cila funksionon 100% se si duhet funksionoj një lagje. Domethënë, që ka banimin me hapësirë mjaftueshme në mes njerëzve, që ka veprimtarin dhe që ka arktimin, që ka hyrje dalje në lagje, që ka shkolla, që ka qerdhe, që ka ujin, që i ka të gjitha shërbimet infrastrukturore. Dhe natyrisht nuk ka mund të ma thot as edhe një lagje të vetë, sepse dhe ato që ka funksionuar mirë dhe që kanë qenë shatu, si kurse lagje urbiane, janë hyrë në plan revidues dhe fatkeqësisht janë shkatruar nga ndërtesat e reja dhe tashmë edhe në ato lagje bizotron kaosi urbanistik. Ne kemi thënë që e para që do të bëjmë është që do t'i ndalojmë ndërtimet palerit. Në qoftë se duam që të bizotrojë ligjin, dhe kjo nuk është drejtuar kundër askujt, ne duhet që në ditën e parë t'i ndalim ndërtimet palerit dhe ajo të vlejë për çdo njeri. Pa marrë parasysh se është njeri nga pushteti, pa marrë parasysh se është njeri i fuqishëm financiarisht, pa marrë parasysh se sa i ka muskujt apo siston, sa është i vogël. Për këtë nevojitet bashkëpunimi i joni me juve qytetarët, por kjo është gjëja e parë të cilën duhet ta bëjmë. E dyta krahas me këtë është që ka ardhur në Kuvendin e Kosovës ligji për legalizimin e ndërtimeve. Dhe tani po punojmë me deputetët tonë që t'i shtinë edhe disa pika. E ato pika kanë të bëjnë me kategorizimin e objekteve, që do të thotë se nuk mund ta konsiderojmë të njëjtë një objekt, një shtëpi, e cila është ndërtuar në një fshat, dhe njeriu e ka ndërtuar në tokën e vet, dhe nuk ka pas plan regulativ për atë fshat, dhe tash t'i themi ti je i njëjtë në shkeljen e ligjit si dikush që e ka ndërtuar në qendër të qytetit, një banesë shumë koshe e ka shëmtuar qytetin, por në të njëjtën kohë ka shkaktuar probleme urbanistike. E po ashtu nuk është i njëjtë ai rast me një rast ku rrezikohet edhe siguria e qytetarëve. Ka ndërtesa të reja në breg të diellit ku nuk mund të mrinë zjarrfisa. Ato janë të rrezikshme. Ka shtëpi në lagjen e muhaxherëve ku për shkak të ndërtimeve të ndryshme prapë nuk mund të mrinë as klima e shtrenjtë e as zjarrfisa. Këto janë gjëra të cilat ne kemi tentuar dhe do të tentojmë të fusim në ligj që pastaj zbatimi të jetë më i lehtë. Ka shpërnda propagandë kundër programit tonë, ka thënë se kur fiton Shpendi do t'ja uzon të gjitha shtëpijat pa leje në kohë të klimave për shembull. Por kjo vetëm tregon pa aftësinë e tyre për të marrë me një problem. Sepse është e vërtetë se në lagjen e kodra e klimave ka shumë njerëz që i kanë shtëpitë e tyre personale pa leje. Por kjo do të thotë se i kanë mbajtur njerëz të varur për pushtetin. Se 7 vjet as nuk ju japin leje, as nuk ja u legalizojnë objektet, as nuk ju japin përgjegjësi dhe zgjidhje qytetarëve. Ne duhet të gjejmë zgjidhje duke mos dëmtuar qytetarët, domethënë posaçërisht ata që e kanë bërë nga halli, por duhet të gjejmë zgjidhje e cila nuk shkakton probleme urbanistike në të ardhmen. Mënyra më e mirë për pa shembull se si ka pa planifikimin urban, është lagja e Sipallit, lagja e Matit, në cilën ata kanë ndërtuar prej fillimit nga fundi dhe nuk ishin rezultate. Rruga dikun është 5 metra, dikun 2 metra, dikun ka trotuar, dikun s'ka. Në disa banesa janë 15 metra, disa janë 5, disa kanë fasad tjetër, këthyme, njëna tjetër se janë zonë dritën, pra është bërë pa kur farë planifikimi urban.
Ka ardhur koha që në Prishtinë të shpëtojmë që ka mundemi të shpëtojmë, që ka krejmë së paku dignitetin qytetarëve dhe një mundësi për të jetuar më mirë. Pra, do të bëjmë ndaljen e ndërtimeve pa leje, qatë mandatit tonë, do të përfundojmë procesin e legalizimit të ndërtimeve për ato që duhet legalizuar, me natyrisht dënuar ata cilët duhet dënuar me kafime penale për dëmtuesit më të mëdhenj që ka shkaktuar më shumë probleme në shtetin tonë, dhe do të përfundojmë planet regulative për lagje.